sonte fillon kampionati evropian 2020. Ky kampionat është parapar të mbahet vitin e kaluar. Mirë po për shkak të pandemisë së shtyer për këtë vit, ku do të respektohen masat në mënyrë strikte. Ky është edicioni 16 i këtij turneu. Në këtë ngjarje të madhe sportive do të marrin pjesë 24 shtete evropiane në 11 stadiume të ndryshme. Hapjen e këtij kampionati do ta bëjë Turqia kundër Italisë me fillim prej orës 21. Nga 11 qershori deri më datën 11 korrik, çdo natë do të shoqëroheni me ndeshje të lloj-llojshme, ku emocioni e kënaqësia nuk do të mungojë. Muhamed Dragusha, njëherit lojtar i futbollit e po ashtu trajner i këtij sporti, është personazhi jon i intervistës së sotme. Ai do të na flasë më shumë rreth kësaj ngjarje historike sportive. Ishim te stadiumi Fadil Vokrit, që edhe pse ishte i zbrazët, prapë kishte bukurinë e vet unike. Sa do të ishte rëndësishme që Kosova të marrë pjesë në këtë kampionat? Po, është vërtet se Kosova nuk merr pjesë gora. Ky format i gorave që është formuar për herë të parë, do thotë Liga e Kombeve e pati një mundësi të fortë, dhe do të zhvilluam pjesë shumë mira, edhe mendoj që vjen dhënë maksimumin, kemi lojtarë me potencial, lojtarë shumë mirë, kualitativ, që po luajnë edhe në për ligat mira, edhe në për ekipet mira, po fundi ishte mos tem tragjik, pasi futbolli është as i lloji që ndodhin gjitha, edhe pse ne nuk e kemi prit që ne do të kualifikohemi edhe do të jemi tashmë në finale. Këtë po e them me faktin se ndeshjet që kemi zhvillu, atmosfera që ka qenë krijuar, do thotë ka qenë jashtëzakonshme, kemi të rregullu lojra shumë bukura. A besoni se në një të ardhme të afërt Kosova do të arrit të kualifikohet në botror apo evropian? Mendoj që Kosova ka një ardhme të mirë. Kontingenti lojtarëve është i mirë. Kemi lojtarë shumë cilësor, lojtarë tri që po afrohen kohëve të fundit, po presim me disa përforcime të mira. Sa i përket shpresës sa do të kemi ne, do të thotë mundësi që të kualifikohemi në Euro rrodhën tjetër, mendoj që kjo është e mundshme. Tifozët na kanë munguar shumë, sa i rëndësishëm është kthimi tyre në stadiume. Po ne kemi edhe një problem se edhe ashtu kemi pas pak tifoz, mund të themi jashtë këmtarës, në për ekipe, klube, po këmtarja gjithmonë ka pas një mbështetje të madhe, edhe mendoj që ka qenë lojtari i 12 tifoz. Shpresoj që të kthehen sa më shpejt, veç kanë filluar në për disa shtete që të afrohen tifoz në për finale do të evenimente të larta. Kush mendoni se do ta fitojë kampionatin? Ekipet pretendente apo ato që mund të jenë edhe triumfuese deri në fund, e që në fillim tashmë nuk mund të japim një javë të sigurt, po ndër 3-4 më të mirat mund të jenë Franca, që unë mendoj që mund të jetë ajo e para, mund të jetë, pasi e dim e fitoi kampionatin do të botror, e dim potencialin e tyre, tashmë është rikthimi edhe i Benzema, që është një shtytje plus për ta, edhe kemi Portugalin fituesin e kampionatit evropian herën e fundit. Mendoj Italia, Belgjika, aty do të jem, kemi ekipe të mëdha si Holanda që ka potencial shumë madh, po këtu janë disa që kisha veçu pak më shumë që mendoj që mund të shkojnë shumë lart. E ju, cilën kombëtare e simpatizoni? Unë mendoj Gjermaninë, unë jam tifoz i Gjermanisë, do të thotë edhe po e tregoj se tifoz i kujt jam. Unë do të jem tifoz i Gjermanisë, edhe kam qenë çdo herë, po edhe në këtë kampionat do t'i mbështes ata. Çfarë prisni nga ndeshja hapëse e këtij kampionati, Itali-Turqi? Luaja e parë është me shumë rezerva, po besoj që do të shohim një lojë shumë të mirë, një lojë me rezerva sidomos në fillimin e ndeshjes. Taktikisht do të luajnë shumë mirë ekipet, pasi i njohim të dy ekipet se si luajnë, si kanë luajtur në këto eliminatore. Shpresoj ta shohim një ndeshje të mirë me shumë gola, se ajo tek e fundit na intereson edhe më shumë, e të fitoj ajo e cila është formën më të madhe. Kështu që nuk mund t'jap një propozim apo një prognozë se cila mund t'a fitoj ndeshjen, pasi këtë varet performanca e lojtarëve që kanë qenë, do të thotë, apo edhe performanca e ekipit e cila është momentale. Nuk do të mungojnë as debatet sportive analitike pas secilës ndeshje, ku analizat do të bëhen në një dimension unik. Radio Televizioni Duga Gjini është përkujdesur për të gjithë adhuruesit e këtij sporti. Ajo se çfarë ju mbetet juve, është të uleni sonte pranë ekraneve tuaja dhe ta shihoni këtë kampionat nga dita e parë e deri në të fundit.
pa e haruar Euroduelin, çdo ditë nga 22:45 në Radio Televizionin Duga Gjini.